Po, je. Jam unë këtu, jam unë këtu, je ti aty? Nuk e din ku jemi. Sa shqiptar ka shqip... E, ka, sa shqiptar ka bota? Ku jemi? Ku jemi? E, sa, e, si, e, si, Sa, sa shqiptar ka bota? Ogimbo, Ogimbo, hajde të migju. e, e ka të Bimbo. Kujdes mikrofonin. E, a të thonë, E, ca je. shumë e sinqertë, sa shqiptar ka Ogimbo më duket se do të ngeli ky emri që kam vënë në Jo, jo, qysh ka më vetë? Gimbo e kam, Gimbo e kam. Kam një punë tu. Kjo do thot tani që edhe pse je në nominim, edhe mund t'i bësh punët, bësh edhe lojë. Urdhro. Unë s'jam fare nominim, thjesht po ju jap shembull si bëhet edhe puna dhe loja. Tani do të tregoj një sekret, nëse po afro, nëse jo largohet. Atëherë, themi diçka. Jo, po, jo, po, jo, jo, jo. Mirë, ti je shumë rëndë vlla, për zotin. Po vlla. je Mirë rëndë. pafshim, Ika, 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 je o Selim. Vetëm kështu mund t'ike, vetëm kështu mund t'ike. A doni ta ishit nga këtu? Ja iku, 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 iku. Sa po erdha, sa po erdha. Ja, prit, prit se Sa erdha. pun, sa pun, sa pun, sa pun. Vazhdo, erdha. Dëgjo, të uroj që kur të dalësh jashtë, mos të kërkosh, nuk do jem jashtë, do jem brenda.